E dërgova në shtëpi shokun tim më të mirë dhe përfunduam duke bërë marrëdhënie si të çmendur. Ai është 29 vjet dhe ka grua e madje dhe fëmijë me të. Përshëndetje të gjithë fansave të faqes Histori të jetës, dua ta tregoj një histori personale, por dua ta tregoj sa më shkurt që mos të ju marr kohë edhe juve. E dërgova në shtëpi shokun tim më të mirë dhe përfunduam duke bërë marrëdhënie si të çmendur. Ai është 29 vjet dhe ka grua e madje dhe fëmijë me të. Unë jam një vajzë beqare 25 vjeçare. Ne u njohëm para 5 muajsh kur unë fillova punën në një firmë. Tërheqja ishte e menjëhershme. Më pas menaxheri jon shkoi për të punuar me promocion në një vend tjetër dhe organizoi një ndej përshëndetëse ku na ftoi të gjithëve në një klub në qytet. Unë vendosa të vozisja sepse nuk kisha pirë, por shoku im kishte pirë shumë. I thash që do ta dërgoja në shtëpi, por ai ishte rreth makinës në park dhe më tha se gruaja e tij do të çmendej nëse e shite me mua, andaj i sugjerova që të vinte tek unë dhe ta pinte një kafe që të kthjellej. Mendova se ishte ajo, por ne ishim duke u puthur sapo u futëm brenda shtëpisë sime. Ne nuk mundëm të ndaleshim dhe bëm marrëdhënie të mahnitshëm. Ne filluam të dilnim shpesh pas kësaj dhe marrëdhënia ishte çdo herë më e mirë. Motra e partnerës së tij punonte në firmën tonë në një departament tjetër, kështu që ne duhet të ishim të kujdesshëm dhe zakonisht takoheshim në shtëpinë time. Ai më ka treguar se nuk dëshiron që të jetë me partnerën e tij dhe se ajo zihet shumë me të. Ai më ka thënë se është ende me të për shkak se ka frikë se ajo do të largohet me fëmijën e tyre dhe ai nuk do ta shohë. Unë jam dashuruar në të dhe dua vërtet që të jem me të sepse jam një person i ndershëm, por kam frikë se do të jetë një përfundim i hidhur në fund. Kam provuar të përfundoj me të, por çdo herë përfundojmë duke u kthyer tek njëri tjetri. Ai është personi i vetëm që unë kam shkuar tek ai kur kam pasur ndonjë problem dhe ai është gjithmonë aty kur unë jam keq. Natën e mirë dhe faleminderit për mundësinë që më lejuat të shprehem në mënyrë anonime.